Me anë të hirit të Zotit ton Jezu Krisht, do të lexojmë nga Zbulesa, kapitulli 3 dhe paragrafi 7. Kapitulli 3, paragrafi 7, tek Zbulesa. Dhe engjëlli të kishës së Filadelfis shkruaj: Këtë thot i shenjti, i vërteti, ai që ka qelsin e Davidit, ai që hap dhe askush nuk mbyll dhe mbyll dhe askush nuk hap. Unë njoh veprat e tua, ja, ruajte të vura përpara një dere të hapur që asnjëri nuk mund ta mbyll sepse ke pak forcë dhe ruajte fjalën time dhe nuk mohove emrin tim. Ja, unë do të dorëzoj disa nga sinagoga Satanit që quajnë veten judein dhe nuk janë, por gënjejnë. Ja, unë do t'i bëj të vinë dhe të bien përmbys përpara këmbëve të tua dhe do të njohin se unë të kam dashur. Sepse e ruajtë fjalën e durimit tim, edhe unë do të të ruaj ty nga ora asprovës që do të vijë mbi gjithë botën për të provuar ata që banojnë mbi dhe. Ja, unë vi shpejt. Mbaje fort atë që ke, që të mos të marrë ndokush kurorën tënde. Kush fiton do ta bëj shtyllë në tempullin e Perëndisë tim dhe ai nuk do të dalë më përjashta. Dhe do të shkruaj mbi të emrin e Perëndisë tim dhe emrin e qytetit të Perëndisë tim, të Jeruzalemit të ri që zbret nga qielli, nga Perëndia im dhe emrin tim të ri. Kush ka veshlet dëgjoj atë që fryma u thot kishavet. Dhe engjëllit të kishës në Laodice shkruaj: Këtë thot Ameni, dëshmitari besnik dhe i vërtet, fillimi i krijesës së Perëndisë. Unë njoh veprat e tua që ti nuk je as i ftohtë as i ngrohtë. Do të doja të ishe i ftohtë ose i ngrohtë. Por mbasi je kështu, i vaket dhe as i ftohtë as i ngrohtë, unë do të të vjell nga goja ime. Sepse ti thua, unë jam i pasur, u pasurova dhe s'kam nevojë për asgjë. Edhe nuk e di se ti je qyqar e mjeran, i varfër e i verbër dhe i zhveshur. Të këshilloj të blesh nga unë artë të kulluar në zjarë, që të bësh i pasur, edhe petka të bardhë që të vishesh dhe të mos duket turpi lakuriqësi sate, edhe vajos sytë tu me kolirë që të shohesh. Unë të gjithë ata që i duaj e qortoj dhe ndëshkoj, prandaj i zëllshëm dhe pendohu. Ja, unë qëndroj të dera dhe trokas, nëse dikush dhe gjën zërin tim, dhe të hap derën, unë do të hyj tek ai dhe ai të hajë darkë me mua dhe unë me te. Kujt fiton do t'i jap të ulet me mua mbi fronin tim, sikur se dhe unë fitova dhe ula në atin tim mbi fronin e tij. Kush ka vesh, le të dëgjoj atë që u thot fryma kishavet. Amin. Dy barin veçanarisht të bekuar, barin të kishavet e, me të bekuar njeri me i bekuar nga tjetëri. Bariu i kishës së Laodices është një njeri të cilën Zoti vetë e zgjodhi nga bota, e rilindi, e pagëzoi me frymën e shenjtë. Ai e ndoqi, mbase ai u bashkua me Perëndin dhe Perëndia sipas mirësisë së tij, sipas këshillës së mirë të zemrës së tij, Perëndia e vajosi dhe e bëri bari të kishës së Laodices, një kishë shumë e pasur, një kishë shumë e madhe, dhe nga që qëndroi e bashkuar, e bekoi edhe kishën shumë. E bekoi me çdo bekim, duke i dhënë popull, duke i dhënë bekime, duke i dhënë edhe pasuri. Çfarëdo që kërkonte ai bari i kishës së Laodices, siç tham, Perëndia e bëri. Perëndia nuk i prishte asnjë hadër të tij. Një njeri i veçantë, një në një marrëdhënie të veçantë me Krishtin dhe në një bekim të veçantë të Perëndisë ndaj tij. Por për një moment ra në kurth. Dhe në vend që të shoh Krishtin, vazhdoj të shoh pasuritë që kishte dhënë Krishti. Pasuritë që Krishti ja kishte dhënë, bekimet që Krishti ja kishte dhënë, kishën e madhe, të gjitha. Zemra e tij kështu u gëzua, u kënaq dhe në zemrën e tij tha: U pasurova,
Tani më jam i pasur. Do të mund të kishtë të thënë mundësisht se Zoti me pasuroj, sepse kjo është e vërteta, dhe u bëra i pasur. Mi dha të gjitha. Më dha familje, sepse është bari i kishës, më dha kishën, më dha bollëk, më dha paqen në kishë, më dha bekim nga të gjitha anët, nuk kam nevojë të kërkoj ndonjë gjë tjetër, ma të gjitha mi dha Perëndia. Nuk kam nevojë për asgjë. Nuk kam nevojë për asgjë. Të gjitha sa kërkova, mi dha Zoti. Të gjitha sa kisha në zemrën time, mi dha. Nuk kam nevojë për asgjë. Nuk kam të kërkoj gjë tjetër. Shikon pranë ti, rreth e qarkë ti, dhe të gjitha i shikon të përsosura, të bollshme, të plota. Por ky shikim që hedh rreth e qarkë ti, e bëri që të poshoj se shikuari lartë, sikur se shikon të deri në atë moment, të shikon të lartë duke kërkuar. Dhe Perëndia shikon dhe e donë këtë njeri, e donë shumë. Për këtë arsye dhe thotë, të gjithë ato që i dua, i qortoj dhe i ndëshkoj, i qortoj dhe i ndëshkoj sepse i dua, e donë veçanarisht bariu në kishës së Laodices. Por tani duhet që ta qortoj, tani duhet që ta ndreq, dhe ekzistojnë dy mënyra. Njëra mënyra është me fjalën e ti të ndreqet, me krishterimin e ti pra, dhe mënyra tjetër me ndëshkimin e ti, me egërsin e ti. Për këtë arsye e viziton dhe i thot, unë jam i vërteti, unë jam dëshmitari besnik, unë jam pushteti i çdo krijeset, mua më përkasin të gjitha. Unë të njoh shumë mirë, i njoh veprat e tua, por shikoj se je dhe nuk ishe përpara siç je tani, por tani je as i ftohtë dhe je as i ngrohtë, pra je i vakët. Është e sigurt se nuk ishe i vakët. Për këtë arsye bekimi im shtohej gjithnjë në jetën tënde. Nuk ishe i vakët, ishe i nxehtë. Ishe i ngjitur në Zotin, ishte besnik. Por tani, bekimi im të drejtoj në vaktësi. Dhe ky është rreziku, vëllezër dhe motra. Të mirën që bëjnë në jetën tënde, të drejtoj në vaktësi. Dhe tani duhet që këtë vaktësi ta heqi nga ti. Duhet që ta largojnë prej tejet. Këtë vaktësi duhet që ta shkatëroj. Për këtë arsye, të dua të qortoj dhe të ndeshkoj dhe të them se ti thua se je i pasur dhe je pasuruar dhe s'ke nevojë më për asgjë, kurse unë të shpjegoj dhe të zbuloj të vërtetën, sepse e vërteta nuk është ajo që ti shikon. E vërteta nuk është ajo që shohim, ajo që mendojmë, ajo që dim, nuk është ajo e vërteta. Ajo që dim, që shohim shpesh herë, kjo na shfaqson shpesh herë. Ajo që shohim shumë herë, na bën që të qetësohemi. Dhe mundësisht ajo që shohim është e mirë që na ka bekuar Perëndia, na ka ndihmuar, të na ketë shëjtëruar, të na ketë pastruar Krishti, atëherë qetësohemi. Atëherë mbase edhe themi, o, sa mirë kështu, Zemra e Zekijes doli, thot fjala e Perëndis, nga bekimi. Iku. Dhe shumë let ngrihet zemra jon dhe qohet nga një gjë e paket. Gatua një ushqim të mirë gruaja ime dhe them, oh, nuk e them, por them, shikon, oh, thot gruaja, thot, unë e bëra këtë ushqim. Bën një punë, dele mirë dhe thua, unë e bëra.
Po, përpara se ta gatuante, ishte lutur. Pra, Zoti e beri të dalë mirë. Përpara se të bësh punën, ishte lutur. Dhe Zoti e beri. Por akoma Zoti e beri për mua. Tek unë i ben këto Zoti. Me mua i ben Perëndia këto. Unë jam ai që shikon Perëndia të mirat e mia dhe me bekon. Unë jam i pasuri. Dhe pa e kuptuar njeriu, vazhdon dhe e shëndërron dashurinë e tij nga aty që i përket dashuria, pra të dojë Perëndin dhe vazhdon të dojë ato që i ka dhënë Perëndia. Dhe këtu vazhdon rënja, vazhdon vaktësia. Dhe sillet dhe shikon rreth e qark dhe mendon se është më i mira. Nuk jam sikur ai. Jam më i miri. Unë agjeroj 2 herë në javë, unë jap të gjitha të dhjetat, nuk jam sikur ta kam bledhë si ai mëkatari atje i shkreti atje. Dhe kthehet, shikon dhe rreth e qark dhe shikon pasurinë e tij se është i madh dhe vjen dhe e krahason pasurinë e tij me pasuritë të tjerëve. Bekimin e tij se është shumë më i rëndësishëm nga bekimet e të tjerëve. Jetën e tij se është shumë më e rëndësishme në qoftë se e krahason me jetën e të tjerëve. Dhe Perëndia do të ndreqë. Dhe Greqinë e ndreqi me këtë krizë. Perëndia e bëri vëllezër dhe motra që të vim në vetë të gjithë, veçanërisht të krishterët, sepse na i dhuroi të gjitha Perëndia dhe menduam se jemi të pasurit. I kishim të gjitha. Hajde të ndërtojmë dhe shtëpi tjetër, të marrim dhe makinë tjetër, të gjithë ne, edhe unë, kështu e kam pësuar edhe unë. Shpresoj të mos e keni pësuar ju, por unë e kam pësuar këtë. Hajde të bëjmë dhe këtë, hajde të bëjmë dhe tjetrin, përse sepse gjithçka shkonte mirë me hirin e Krishtit. Po, me hirin e Krishtit, por jo që të japim lavdi vetes tonë, jo që të jemi të kënaqur se Perëndia ne na bekon, por që të japim lavdin atij dhe të jemi të kënaqur sepse ata e duam. Për këtë arsye vjen Krishti dhe thotë: "Shitni pasuritë tuaja dhe jepuani të varfërvet." Bëhet, ma nuk bëhet. Dhe ndryshojmë edhe mësimin dhe e fshehim këtë. Përse? Sepse jemi njerëz. Vetëm kur të vijë forca e Perëndisë dhe të kuptojmë se të gjitha pambarojnë dhe s'kemi nevojë për asgjë nga këto, sepse po ikim, atëherë mundemi ta bëjmë. Për këtë arsye Krishti vetëm te kisha e Jeruzalemit e tha, se ishte për t'u shkatërruar kisha e Jeruzalemit dhe ishin të pavlera të gjitha. Ti shemb dhe do të vinë dhe koha kur ti shohim të gjitha të coptohen, të bien, të prishmet, të shkatërrohen. Tani njerëzit thonë lumur je nëse nuk ke. Lum ti nëse nuk ke shumë pasurira. I mirë ti nëse i ke pasuritë. Dhe do të bëhet akoma më keq kjo. Zoti të na bëj që të duam Krishtin vëllezër dhe motra. Të mos na vije keq ose të mos gëzohemi për ato që kemi dhe të mos na vije keq për ato që humbasim, por të lavdërojmë Jezu Krishtin që është Zoti ynë dhe Perëndia ynë. Sepse për ndryshe do të katëndisemi të vaket dhe do të vijë Krishti të na thotë se do të të vjell nga të përbrendshmet e mia. Çfarë do të thotë të vjell? Do të thotë të nxjerrë nga ato që ke. Ato që i ke nga prania ime, do të kapi kështu të nxjerrë dhe do të jesh i vetëm, nuk do të kesh asgjë. Atë nga të mirat e tua, nga të gjitha sa i ke, do të nxjerrë. Të jesh i zhveshur pa asgjë. Dhe kur Perëndia bën një veprim të tillë, njeriu mbetet i zhveshur dhe nuk ka tani më asgjë. Por nga që e don, i jep rastin e fundit dhe mbase këtë rast për të gjithë ne, na i jep sot dhe është rasti i fundit për të gjithë ne. Një rast të fundit dhe i thot, a e kuptove se je i varfër, se je qyçar dhe miran, je i verbër dhe i zhveshur, e kuptove? E kuptove vëlla dhe motër? E kuptove vallë? E kuptove motra ime? Sepse të gjithë, unë besoj, shikoj për vetën time, besoj që as kërkush të mos e ketë zemrën e sëmurë, si kur timen. Shohim të gjithë rreth e qark nga ato sa na i jep Perëndia dhe themi, lavdi emrit tënd o Zot,
por nuk është kjo, vëllezër dhe motra. Lavdi emri tënd, o Zot, sepse më ke dashur me dashurinë e përjetshme. Lavdi emri tënd, o Zot im, se ke mbushur zemrën time me dashurinë tënde nëpërmjet frymës të shenjtë. Lavdi emri tënd, o Perëndi, se më dha Krishtin, sepse Krishti më vizitoi, sepse jam i Krishtit, sepse Krishti është i imi. Lavdi emri tënd, o Ati im qiellor, sepse Jezu Krishti është shoku im, është miku im, është lirimtari im, është i dashuri im. Është ai që më kontrollon, që më këshillon, që më stërvit, sepse don të më çojë të përsosur në qiell. E lavdishme të jetë hyrja ime në mbretërinë e qiellit. Për këtë arsye më merr, më heq, më pastron sepse më don. Sot, vëllezër dhe motra, të themi përpara Perëndis se me të vërtetë o Zot, i varfër jam, i zhveshur jam, i verbër jam, qyqar dhe mjeran jam o Zot. Dhe atëherë vjen zëri i Perëndis, me të vërtetë je, jam o Zot. Dhe ja tani çfarë do të bësh pra? Ky është rasti që i jep Krishti atij njeriu, dhe më jep edhe mua sot dhe na jep edhe neve sot, nëse doni, dhe ti, kushdo qofsh, nëse dëshiron. Të këshilloj, thot fjala e Perëndis, që të blesh nga unë, nga Krishti e artë të kulluar në zjarr, që të bësh me të vërtetë i pasur. Do të jesh me të vërtetë i pasur, duhet të blesh arin e pastruar nga Zoti. Të blesh, do më thënë të shpenzosh që të blesh, të flijosh që të blesh. Çfarë të blesh? Të blesh arin e pastruar, arin e kulluar në zjarr, i cili është i pastër, është i shenjtë nga zjarri, nga flaka. Si pastrohet ari? Në zjarr pastrohet. Zjarri është që e pastron. Shko të blesh këtë arë. Shko të blesh nga unë fjalën, shëtërimin, vullnetin tim, të blesh Krishtin. Shko të blesh Krishtin, vëlla, sot. Me gjithë zemrën tënde, flijo, shpenzo dhe shko dhe merë Krishtin në jetën tënde. Vetëm Krishtin, që të jesh me të vërtet i pastër. Por i pasur në pranin e Perëndis, në fjalën e Perëndis, në lavdin e Perëndis, dhe shko të blesh edhe rroba të bardha, petka të bardha që të mundesh të vishesh, sepse përndryshe do të duket turpi i lakuriqësisë sate. Shko të blesh shëtërimin tënd të përditshëm. Shko të heqesh nga vetja jote çdo vepër të mishit, çdo dëshirë të mishit, çdo vullnet të botës. Hiqe, të bo gjithçka që është jashtë vullnetit të Perëndis. Ta blesh në mënyrë që të vishesh me shëtërimin e përditshëm, me të drejtat e të shenjtëve në jetën e përditshme. Dhe shko të blesh edhe kolir nga Zoti, që të mundesh të kesh një shikim frymëror, të shohësh mirë, të shohësh vetëm fytyrën e Krishtit. Vetëm fytyrën e Krishtit, të mos kthehet shikimi yt ndaj dashurive të tjera, ndaj interesave të tjera, ndaj mendimeve të tjera. Të mos kthehet shikimi yt në botë, sepse kush ka dëshirën e botës, patjetër do të kthehet në veprat e mishit. Është e sigurt, është e vënë. Dhe mëso se unë të gjithë ato që i dua i qortoj dhe i ndëshkoj. Për këtë arsye, mundohu të bësh i zellshëm për Zotin dhe pendohu për jetën që bëre deri tani. Dhe tani, vëllezër dhe motra, shfaqet marrëdhënia personale që don Krishti me njeriu që dëgjon zërin e tij. Ja, unë sot e themone, ja, unë sot qëndroj tek dera e zemrës tënde dhe trokas, dhe të thras të më dëgjosh. Kushdo ose nëse dikush do të dëgjoj zërin tim dhe të hap zemrën e ti, atëherë unë do të hyj tek ai, do të hyj vetëm tek ai,
për gjithë se cilin veçanarisht bëhet kjo. Do të hyj, thot Zoti tek ai, do të ha darkë me te dhe ai do të haj me mua. Një marrëdhënie personale me Krishtin. Një marrëdhënie personale me Krishtin, një marrëdhënie dashurie. Nuk dua as kërkën tjetër që të ha darkë me te. Nuk është mirë që njeriu të haj vetëm. Për këtë arsye i kërkon të gjejë shoqëri. Por shoqëria më e mirë është Krishti. Nëse han me Krishtin, nuk ka shoqëri më të mirë. Dhe bëje vëlla im dhe motra ime, bëje tryezën tënde, vendose ushqimin dhe vedh dhe një karrik për ballë të jetë dhe bëje këtë. Më kujtohet një herë, ishte një vëlla dhe nuk dinte dhe shumë gjera. Në Egjë ishte, nuk dinte të lexonte as pak. Dhe më thot, nuk di të lexoj. As të lutem nuk di. Por Perëndia e vizitonte. Çfarë të bëj? Thot, i tha shko dhe pyet e Zotin. E mendoj mirë, mendoj, e mendoj në të vërtetë dhe trënditëse për mendimin tim dhe dëshmitar të gjithë atëherë në Egjo dhe dëshmitar edhe gruaja ime sepse ishte aty. Në 6 të mëngjesit vjen dhe troket. Me quhej Irakli. Më thot, unë jam Irakliu. Qfar do një them pa dal drita? Hape, hape, më thot, të them. E, me bijamet e mija ishte, bënd të dheftot, shkova, hapa derin, vjen lartë, ullë, dhe thot, ullë, ullë, të them. Ja më thua, e bra Irakli, thash. Më thot, të kujtohet që më tha të shkoj të pyes Krishtin, po e thash, më kujtohet. Thot, shkova tek puna jote së pari dhe pyeta për ty, kush është ky koroveshi? Dhe më than është heretik, por është njeri i mirë. Pyeta në lagje, më than heretik, por është njëri i mirë. Dhe thash, tani du të shkoj të pyes Zotin. Dhe ula gjithë natën dhe thash, o Zot më thuaj, asgjë. Dytë natën e dytë, gjithë natën, Zot më thuaj, dhe nuk më tha asgjë. Dhe këtë natë, sot thot, ishte nata e tretë që lutej. U hap porta dhe hyri Krishti. Dhe kam një tryez që ha vetëm dhe më thot ulu Irakli dhe ai ul në karrikën tjetër. Dhe më thot, çfarë don të mësosh Irakli? Dhe më thot, me humbi mendja dhe thash të mësoj për koroveshin o Zot. Dhe i thot, koroveshi dhe familja e tij dhe janë njerëz të mit dhe më tha të tjera, por më tha të mos t'i them të tjera që më tha. Lezër dhe motra ta bëjmë, do të vi të të vizitoj, do të vi të haj me ty, e don këtë zoti. E provoj, vendos në tryezën tënde që je vetën në mëngjes në dark, nuk është nevoja të rrish zgjuar gjithë natën, uroj që të rrish dhe zgjuar të lutesh, dhe të thua shoh zot, eja të ha bashk, eja të vish të diskutojmë bashk, bëjmë një herë, dy, tre, do të vi vëllezër dhe motra. Do ta shohësh sepse të don, sepse më don. Nuk është një perëndi që është larg dhe i pa vlerë, por është Krishti që është këtu, pranë teje qëndron. Të don, por don që ta duam edhe ne. Më sakt, ta duash edhe ti me gjithë zemrën tënde, me gjithë shpirtin tënd, me gjithë forcën tënde, me gjithë mendjen tënde. Bëje dhe do të vish të rrefesh për hirin dhe për lavdin e ti. Kush ka vesh, le të dëgjoj çfarë thot fryma e shenjtë në kishat. Amin.